الحمد لله رب العالمين خلق الجن والإنس ليعبدوه وبين لهم طريق الخير ليسلكوه وطريق الشر ليجتنبوه وجعل لهم مدارك وحواس يعرفون بها الضار والنافع والخير والشر إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا أحمده على نعمه التي لا تحصى وأجلها نعمة الإسلام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القدوس السلام وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أزكى من صلى وصام وسعى بين الصفا والمروة ووقف بالمشاعر وطاف بالبيت الحرام صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أئمة الهدى ومصابيح الظلام وسلم تسليمًا كثيرًا على الدوام أما بعد تجيف لف دريمة تقن الله Zotit botëve, a i kryoj gjinët dhe njerëzit që ta adhurojnë atë dhuas qaroj atyre rrugën e mirësis, që ata të ecim bitë, si dhe rrugën e sherit që ata të largohen prej saj. A i u dha atyre kuptim dhe shqisa me të cilat kuptojnë atë që ka është dëmshme dhe e dobishme të mirën dhe të keqen. Ne e kryoj njeriu nga një pikuj të përzirë, midis ujë të mashkullit dhe të femrës, që ta sprovojmë atë dhe e bëmë atë që të ketë dëgjim dhe shikim, më të vërtet ne e udhëzuam atë, ndërkohë që ai ose është falëndërues, ose është mohues. E lavdëroj atë për mirësitë e tij, që nuk llogaritën dhe që më madhi e tyre është Islami. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë, përveç Allahut vetëm partak, i pastri nga çdo e med, i paqshmi. Pashtu dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguar i tij, më i pastri që është falur dhe që ka agjëruar, që ka shpejtuar midis Safas dhe Marwas, që ka qëndruar në vendet ku kryhen adhurimet e haxhit, edhe që ka bërë tawaf në shtëpinë e haremit, lëvdata shumë dhe shpëtimi i madhi i Allahut, edhe i përhershëm i tij qoftë mbi të, mbi familjen e tij dhe mbi shokët e tij, të cilët ishin prisa të udhëzimit dhe pishtar të arsirës. E më pas, robër të Allahut, friksojni Allahut dhe meditoni në atë çfarë ka në fjalën e Allahut dhe në fjalën e të dërguarit të tij prej urtësive dhe dispozitave. Pasi fjala më e mirë është fjala e Allahut, ndërsa udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kurse unë sot po ju lexoj një hadith nga fjala e Zotit tuaj, të cilin e ka transmetuar pejgamberi i tij sallallahu alaihi wasallam, në të cilin ju flet Zoti juaj, ju urdhëron dhe ju ndalon. Kështu transmetohet nga Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu an, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në bazë të asaj që transmeton nga Zoti i tij, transmetohet se Allahu i lartësuar ka thënë: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. O robërit e mi, unë ja kam ndaluar pa drejtsinë vetësime, edhe midis jush e kam bërë të ndaluar atë, andaj mos i bëni pa drejtsi njëri tjetrit. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديت فاستهدوني أهدكم. O robërit e mi, që të gjithë ju jeni të humbur përveç atij që kam udhëzuar unë, andaj më kërkoni udhëzim që t'ju udhëzoj. Ya ibadi kullukum ja'un illa man at'amtu fastat'imuni at'imkum. O robërit e mi, që të gjithë jeni të uritur përveç atij që kam ushqyer unë, andaj më kërkoni ushqim që t'ju ushqej. Ya ibadi kullukum 'arin illa man kasawtu fasteksuni apsukum. O robërit e mi, që të gjithë ju jeni lakuriq përveç atij që ka mbuluar unë, andaj më kërkoni mbulim, veshje, që t'ju mbuloj. Ya ibadi
إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. Oro britemi, më të vërtet ju bëni gabime natën dhe ditën, ndërsa unë i falë që gjitha gjunahet, andaj më kërkoni falje mua që t'ju falë. Ja ibadi innekum lën të blugu dërri fë të dhurruni, o lën të blugu nefri fë të nfauni. Oro britemi, ju nuk arini do të dëmtimin tim që të më dëmtoni, as arini do të dobin time që të më bëni dobin. Ja ibadi, لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. O robrit e mi, sikur i pari juaj dhe i fundit tuaj, të gjithë njerëzit dhe gjinët, të ishin me zemën më të devotshme të ndonjë burri prej jush, kjo gjë nuk do të shtonte asgjë në sundimin tim. Ja ibadi, لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد ما نقص ذلك من ملكي شيئا. O robrit e mi, sikur i pari juaj dhe i fundit tuaj, të gjithë njerëzit dhe gjinët, të ishin me zemrën më të prishur të ndonjë burri prej jush, kjo gjë nuk do të paksonte asgjë prej sundimit tim. Ja ibadi, لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل إنسان مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. أولا بريتامي سيكوري بار يواي ذي فوند التواي تجيث نيرزي الدجينه të qëndroni në një fush të vetme dhe të më kërkonin, dhe unë të ajepja çdo kujt atë që kërkon. Kjo nuk do t'a paksonte, nuk do t'paksonte nga ajo që unë kam përveç se si kur pakson gjilpëra kur futet në derë. Ja ibadi, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, thumma uwaffiyakum iyyaha, faman wajada khayran falyahmadillah. ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. O robrit e mi, ato nuk janë gjë tjetër vetëm se punët tuaja, të cilat ju allogaris juve, pasta ju shpërblej juve për to. Andaj, kush gjen mirësi, le të lavdëroj Allahun, ndërsa kush gjen gjë tjetër veç asaj, të mos fajsoj askën përveç vetës së tij. Hadithin e transmeton Muslimi. Robert Allahu, më të vërtet se lefët e kanë pas madhëruar shumë këtë hadith. Imam Ahmedi, Allahu më shiroft, thoshte: ai është hadithi më fisnik për banorët e Shamit. Kurse Abu Idris el-Khawlani, Allahu më shiroft, kur të regon të këtë hadith, të gjunjëzohej, pra nuk e mbanin këmbët. Kjo sepse ky hadith është ligjërim nga Zoti madhëruar e i lartësuar për robrit e ti, i cili përmban kuptime madhështore. E para tyre është se ky hadith tregon se Allahu i patmeta është i pastër nga padrejësia, dhe se ai i ka ndaluar robrit e ti nga të bërit padrejësi njëri tjetrit. Dhe shumë prej dietarëve e kanë komentuar padrejësinë se ajo është vendosja e diçkaje jo në vendin e vet. Kurse tek dy sahihët nga Ibn Umar radiallahu anhu transmetohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: inna dhulma dhulumatun yawm al-qiyama, me të vërtet padrejësia është errësirë ditën e kiametit. Ndërsa tek sahihu i Buhariut nga Abu Huraira radiallahu anhu transmetohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: man kanat indahu madhlimatun li akhih falyatahallalhu minha fa innahu laysa thamma dinarun wala dirhamun min qabli an yu'khadha li akhih min hasanatihi fa in lam yakun lahu hasanat ukhidha min sayyiati akhih fa turihat alayhi. Kush ka ndonjë padrejtësi që ja ka bërë vëllajt e ti, leti kërkoj ati halalin prej saj. Pasi atje, në ditën e kiametit,
nuk ka dinar as dirhem para se të merret nga të mirat e tij për vëllain e tij. E nëse ai nuk ka të mira, atëherë merret nga të këshia të vëllait të tij dhe i hidhen këtij. Udhëzimi i dytë madhështor i këtij hadithi është se ai sqaron qartazi se robrit janë të varfër dhe kanë nevojë për Allahun e lartësuar. Kanë nevojë për udhëzimin nga humbja dhe nga devijimi i tyre. Kanë nevojë që të ushqehen nga uria, që të vishën dhe të mbulohen nga lakurisia, si dhe që të ufalin gjunahet e tyre. Ai i urdhëroi ata që këto gjërat i kërkojnë vetëm prej tij. Ibrahimi alayhis salam është argumentuar me veçimin e Allahut me këto gjëra për obligimin e veçimit të tij me adhurim. Kështu ai tha popullit të tij: "Afara'aytum ma kuntum ta'budun?" أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين أي كني بارت شيو يأذروني برغش الله ju dhe baballarët tuaj të hershëm. Vërtet ato, idhuj që ju ja dhëroni, janë armiqtë të mi, përveç Zotit të botëve, i cili më krijoi mua dhe ai më udhëzon, ai i cili më ushqen mua dhe më jep të pi, e kur unë së murëm, ai më shëron, ai i cili më merr jetën dhe pastaj më ringjall, ai i cili shpresoi që të mi falë gabimet e mia ditën e gjykimit. Kjo për faktin se ai që është i veçuar me krijimin e robit dhe me udhëzimin e tij, me furnizimin e tij, me ngjalljen dhe vdekjen e tij, si dhe me faljen e gjunaheve në ahiret, ai është merituas që të veçohet me adhurim, me lutje dhe përgjërim. Udhëzimi i tretë madhështor i këtij hadithi është ai sqaron qartazi se robrit nuk kanë fuqi që t'i bëjnë dobi apo dëm Allahut të lartësuar, sepse Allahu i lartësuar është i pasuri, i lavdëruari, i cili nuk ka nevojë për bindjen e robërve. Madje dobia e bindjes nuk kthehet tek ai, por se kthehet tek vetë ata. Ai nuk dëmtohet nga gjunahet e tyre, por se ata vetë dëmtohen nga gjunahet. Allahu i lartësuar ka thënë: "Men ihtada فَإِنَّمَا يَهْتَدِي لِنَفْسِهِ وَمَنْ ضَلَّ فَإِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا." Kush udhëzohet në rrugën e drejtë, ai është udhëzuar vetëm për veten e tij. Ndërsa kush humbet, ai humbjen e ka kundër vetes së tij. Po ashtu ai ka thënë: "In takfuru فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنْكُمْ وَلَا يَرْضَى لِعِبَادِهِ الْكُفْرَ وَإِن تَشْكُرُوا يَرْضَهُ لَكُمْ." Nëse ju mohoni, vërtet Allahu s'ka nevojë për ju. Ai nuk e dëshiron mohimin për robrit e tij, por se që ju të falenderoni, ai e dëshiron këtë për ju. Pra, Allahu i lartësuar, edhe pse s'ka nevojë për robrit e tij, do prej tyre që ata t'i binden atij, që t'i shpërblejë ata, si dhe do prej tyre që ata t'i kërkojnë falje atij për gjunahet e tyre që ai t'i falë ata, si mirësi nga ana e tij. Kurse robrit, edhe pse janë të varfër dhe nevojtar për Allahun e lartësuar, ata largohen prej tij dhe dalin haptazi para tij duke bërë gjunahe dhe duke dëmtuar vetët e tyre. Kjo është nga ignoranca e tyre dhe vetmashtrimi. Pastaj Allahu i lartësuar e theksoi dhe miratoi se ai është i panevojshëm për bindjen e robërve të tij, dhe sa atë nuk mund të arrijë dëmi në asnjë lloj aspekti. Po ashtu sundimi i tij është i plot. Atë nuk e shton vepra e mirë e robit dhe as e pakson gjunahu i gjunahqarit. Depot e tij nuk paksohen nga dhënia shumë, sikur të gjithë krijesat të ishin të devotshëm. Kjo nuk do të shtonte gjë në sundimin e tij. Po ashtu sikur të gjithë krijesat të ishin të prishur dhe të këqij, kjo nuk do të pakson dhe gjë prej asaj që i posedon. Kjo të regon se sundimi ti është i plot në gjdo aspekt, të ka i nuk ndikon asgjë. Po ashtu depot e ti
as shterohen dhe as paksohen nga dhënja, edhe si kur a i tu jetë të parve dhe të fundit, gjinve dhe njerëzve çdo gjë që ata kërkojnë ati në të njëjtën kohë. Dhe në këtë gjë, ka nxitje dhe inkurajim të krijesave që ti kërkojnë nevojat e tyre prej Allahut të lartësuar. Kështu që obligohet për çdo njeri që ti lutet dhe ti kërkojnë ndihmë për plotësimin e nevojave të ti, vetëm Allahut të lartësuar dhe jo varëve, as idhujve, as gjinve, as kryqit, as pejgamberve dhe as njerëzve të vdekur, pasi vetëm Allahu është ai që ka fuqi për çdo gjë. Prandaj i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Idha sa'alta fas'alillah, wa idha ista'anta fasta'in billah." Kur të kërkosh, kërko nga Allahu, dhe kur të kërkosh ndihmë, kërkoj ndihmë Allahut. أقول هذا القول وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودزيمي كاترت مدشتور إكتي حديثي أرسا يسيارون سا الله إلى تسوار إي پرفشين دي لغاريت شد جيثا كونت أرو بروتتي تميرات دي تكشيا تتيرة پاس تا إش پربلم پرتو ساي پر كت كيشس أي ندشكون پرتو سيكور أيو پا شتوار مشون. Pra ndëshkon keqen vetëm atët keqen dhe jo më shumë, vetëm nëse e falë atë. Kurse të mirën, a i e shumë fishon atë me 10 fishin e saj, deri në 700 fish e më tepër. Masën e saj nuk e di askush tjetër veç Allahu të lartësuar. Kjo si mirësi dhe të begati nga ana e ti. Pastaj Allahu i lartësuar sqaroi se i gjithë hajri është mirësi nga Allahu për robin e ti, dhe jo se është obligim për të ndaj robin dhe. Andaj, obligohet që Allahu të lavdërohet, të lavdërohet për këto mirësi, dhe se e gjithë e keqa është nga vet i birë Ademit. Ati i është caktuar e keqa për shkak të pasimit që i bëna i tekave dhe endjeve të vetë. Ashtu si kurse ka thënë Allahu i lartësuar: "Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik." Çdo e mirë që të ndodh, ajo është prej Allahut, ndërsa çdo e keqe që të ndodh, ajo është nga vetja jote. Pikërisht, kjo është ajo që ndodh ditën e Kiametit, pasi njerëzit e mirë thonë: "Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha, wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah." Lëkod gjëhet rusullu Rabbina bilhaq. Lafdrimet i takojnë Allahut, i cili na uzoj për këtë. Ne nuk do të uzoheshim si kur të mos na uzon të Allahut. Vërtet të dërguarit e Zotit ton erdhen me të vërtetëm. Kurse njerëzit e qi: "Inna lëdhine të faru juna daune le mektullahi akbar min maktikum anfusekum idh të dhaune ilë imani fa të të furun." Njërzit e qipra do të thiren duke ju thënë: "Më të vërtet, urejtja Allahut është më madhe se sa urejtja që keni ju ndaj vetës suaj, nga se ju thireshit për në besim dhe mohonit." Dhe kjo do të ndohë atëherë kur të thot njëri ju: "Ja hasrata ala ma faraktu fi gjambillah, wa in kuntu lamina sakhirin." O i mirë unë që kam neglizhuar urdhrin e Allahut, vërtet unë isha prej atyre që talëshin. Andaj, le të friksohemi Allahut të lartësuar dhe të shpejtojmë me veprat mira, si dhe të pendohemi tek ai nga veprat e këqija, përderisa jemi në kohën e mundësisë. Thot Allahu i lartëmadhëruar: "Ja ejuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah, wallahu huwa al-ghaniyyul hamid. In yasha yudhibkum wa yati bi khalqin jadid wa ma dhalika ala Allahi bi aziz wa la taziru wazira wizra ukhra."
وإن تدعو مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. أيونيرز يونيني فقري نفيتار بر اللهم درس الله أشتي باسوري شسكانبوي إلا فدرواري nësa i do ju largon juve dhe sjell krijesa të reja, e kjo për Allahun nuk është rënd. Askush nuk e mbart barrën e tjetrit ditën e kiametit, edhe nëse i ngarkuari me barrën e gjunave i thërret dikujt për ta mbartur atë në vend të tij, ati nuk do t'i hiqet asgjë prej barrës së tij për t'i ngarkuar personit që ai e thërret mbërtim, edhe sikur personi i thirrur nga ai të jetë njëri i afërt me të. Me të vërtet, ti ja tërheq vërejtjen vetëm atyre që i friksohen Zotit të dyrën në fshehtësi dhe e falin namazin, ndërsa kush e pastron veten nga të metat dhe gjunahet, vërtet ai është pastruar për veten e tij, e tek Allahu është përfundimi. Allahu më bedatoft mua dhe juve me Kuranin fisnik, dhe më dhën dobi mua dhe juve me ajetën dhe përkujtimin mërësi që ka në të. E them të fjalë time dhe i kërkoj fatja Allahut madhështor të madhëruar për mua dhe juve dhe për të gjithë muslimanët nga çdo gjuna. Kërkojini falje atij dhe pendohuni tek ai. Më të vërtet ai është falësi i madh dhe mëshiruesi. Dhe së fundmi, mos harroni të luteni për pejgamberin ton, pasi Allahu i lartësuar ka thënë në librin e tij: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ja ejuha lëdhina amanu sallu alaihi wa sallimu teslima. Me të vërtet Allahu dhe me lajket e ti e lavdrojnë pejgamberin, o ju të cilët kemi besuar, lutuni dhe kërkoni shpëtim për të. Allahumma salli ala Muhammed wa ala ali Muhammed, kama sallajta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, innaka hamidul majid. Allahumma barik ala Muhammed wa ala ali Muhammed, كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين.